Bejaj është mësuesja e pikturës nga Qendra Kombëtare e Kulturës për Fëmijë, e cila, me pasionin dhe dëshirën për të çuar përpara talentin e të vegjëlve, i mëson ata çdo ditë se si të pikturojnë dhe të punojnë, madje edhe për të fituar çmime e për të përfaqësuar denjësisht edhe në sytë e një jurie ndërkombëtare. Qendra Kombëtare e Kulturës për Fëmijë është një ambient jashtëzakonisht shumë i bukur që fëmijët e frekuentojnë me shumë dëshirë dhe kënaqësi dhe sigurisht aty marrin dije. Në kursin e pikturës fëmijët vinë me shumë dëshirë, pavarësisht talentit të tyre, kuptoj që me to bëhet shumë punë dhe normalisht kemi pasur rezultate që janë shumë të larta. Ka të bëjë me ekspozita që ne zhvillojmë përgjatë vitit, por mbi të gjitha dhe me konkurset ndërkombëtare. Por, ku ishin këtë vit fëmijët e talentuar të Qendrës Kombëtare Kulturore për Fëmijë? Këtë vit, Qendra Kombëtare Kulturës për Fëmijë ka marrë pjesë në konkursin që zhvillohet në Maqedoni, në Bitolat Maqedoni, si cili titullohet The Small Mont Marf of Bitola. Ky konkurs është një konkurs shumë interesant, ku fëmijët punojnë me krim të ri dhe nisin punimet në hapin e partë të procesit të konkursit, dhe me qënëse fëmijët tanë këtë vit janë vlerësuar me paleta të arta edhe diploma. Alicia Gjulli ka marrë paletën e artë, Briana Bali ka marrë paletën e artë, Klevi Almoqa diplom, Milja Plaku diplom. Neve nga kam vlerësuar gjithashtu edhe si një nga shkollat më të mira pjesëmarrëse në 800 shkolla pjesëmarrëse nga gjithë bota. Teksa na foli dhe për etapat e zhvillimit të konkursit ku kanë marrë pjesë, Luzmira tha se grupi përbëhet nga moshat të ndryshme. Grup moshat e fëmijëve pjesëmarrës në pjesën e parë me ndërgimin e punimeve i kemi nga mosha 7 vjeç deri në moshën 15 vjeç. Ndërsa në pjesën e dytë, pasi ne kemi marrë çmimin në grup që do të thotë si shkolla më e mirë për këtë vit, jemi ftuar për të qenë pjesë e kolonisë artistike që zhvillohet për të disatin vit në Maqedoni. Atë jemi paraqitur me dy fëmijë që kanë konkuruar për rreth 8 ditëve. Në ditën e parë bëhet hapja, ceremonia e hapjes, ku ndahen edhe diplomat dhe paletat e arta që janë fituar me punime që kemi dërguar, dhe pastaj fillon procedura për të zhvilluar kolonia, ku në çdo ditë fëmijët tanë dhe të gjithë botës kanë pikturuar në vend objekte nga më të ndryshme, duke u vendosur në rrugicat e Bitolës, duke përzgjedhur ndërtesa nga më të ndryshme, që mendoj që janë dhe interesante për të realizuar. Edhe në ditën e 6 të kolonisë, ne jemi me vlerësuar, më saktë Briana Bali është vlerësuar me çmimin nxënësja më e mirë e ditës. Në mbyllje të aktivitetit, bëhet edhe ceremonia e ndarjes gjithë çmimeve që përfshin mbi të gjitha për fëmijët, që ka të bëjë me nxënësja më të mirë të kolonisë, dhe sigurisht që ne u lumturuam, pasi Briana përsëri na u përzgjoll në 12 studentët më të mirë të kolonisë. Një surprizë për të që nxënësit e saj të merrin kaq shumë çmime apo ishte diçka që Luzmira e kishte parashikuar? E prisja, sigurisht, fëmijët e mi të ktheheshin me kaq shumë triumfe, sepse ne bëjmë një punë shumë të fortë me këta fëmijë, dhe punë shumë e ngjeshur. Këta fëmijë ndjekin Qendrën Kombëtare të Kulturës për Fëmijë jo për një muaj, dy muaj, por me vite. Jam shumë e lumtur që juritë ndërkombëtare na kanë vlerësuar, sepse nuk është e lehtë që të vlerësojnë punën pa të njohur, pa ditur kush je, se është ndryshe po të zhvillohej brenda ambientit tonë dhe ne njihemi kush jemi dhe dimë se çfarë punë bëjnë. Ata nuk në njohin, por lërësën vetëm punën si pas meritës. Jo për herë të parë të përfaqësuar kaq denjësisht, megjithatë, këtë vit, dyert të reja janë hapur bashkë me çmime të reja gjithashtu. Për ne nuk është e para herë që vlerësohemi me këto çmime, sepse edhe në vitin e parë që kemi marrë pjesë, po prapë kemi fituar paletë art, u bë viti i tretë që fitojmë paletën art, në vitin e parë kemi fituar një paletë art, në vitin e dytë një paletë, ndërsa këtë vit erdhëm me dy paleta të arta. Gjithashtu në konkursin e kolonisë ne
Në vitin e parë jemi me vlerësuar gati me 3 çmime shumë të rëndësishme, çmimin e ditës, çmimin nxënësia më e mirë e kolonisë dhe çmimin special me glandën. Vajzat apo djemt, kush valle do më shumë pikturën? Kursin në ndjekin dhe djemt dhe vajzat, por vajzat janë shumë sistematike dhe dominojnë më tepër tek kursi i pikturës. Në fillim kemi dhe të veshit kemi edhe vajzat dhe djemt, të të rriturit kemi shumë pak djemt dhe më shumë vajza. Për të tretin vit që marrin pjesë në këtë konkurs ndërkombëtar dhe fitojnë çmime si asnjëherë tjetër, artistët e vegjël duket sikur për pasionin e tyre marrin kështu edhe një shtysë për të ecur përpara me çmimet që fitojnë në rang ndërkombëtar.